Perla Shop sapo ka lançuar koleksionin e ri me veshjet më trendy të kësaj pranvere dhe vajzat e shtëpisë do të jenë ato që do t'i promovojnë të para. Po më kishte marrë malli për sfilat, kështu që u knaqa shumë. Rrobat ishin të stileve dhe të ngjyrave të ndryshme, i kemi shijuar shumë. Nice, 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 nice. Vllai ma lutem. Dhe Miss Universe shkon për Gerta Gixharin. Miss International shkon për Rozana Radi. E Miss Queenie është Dania Jopojegli. Miss Queenie. Miss Globin ta dhurojmë për më të bukurën. Juria në Shkon mënyrë për unanime Perlën. vendosi që t'ja kalojë Miss Perlën. Dania!